Eksperti i Kombeve të Bashkuara është prehur se përpjekjet e Shqipërisë për përfshirjen e grave në qeverisje meritojnë të njihen, por vendi mund të bëjë më shumë për të nxitur pjesëmarrjen e personave me aftësi të kufizuar dhe të komuniteteve rurale në zhvillim politik, ekonomik dhe shoqëror. Në fund të vizitës 10 ditore në vend, raportuesi i posaçëm i Kombeve të Bashkuara për të drejtën e zhvillimit, Saad Al-Faragi, vlersoi përpjekjet e Shqipërisë për të siguruar pjesëmarrjen e grave në qeverisje dhe në organet vendimtarse për fshirje qeverisjen qendrore dhe shërbimin civil. Shqipëria ka bërë një përparim Breslënës në rritjen e rolit të grave në organet vendimtarse, tha Al-Faragi, teksa shton se po punohet për të arritur një shkallë të lartë përfaqësimit të grave në nivele drejtuese në sektorin e biznesit. Raportuesi i posaçëm Al-Faragi vuri theksin te sfidat e mbetura lidhur me përfshirjen e personave me aftësi të kufizuar në zhvillimin ekonomik, social dhe kulturor, përfshirjen në përgjithësi mungesën e mundësive për qasje në shërbime publike dhe përfaqësimin e pakën në qeverisje. Jam i shqetësuar gjithashtu se pavarësisht nga përpjekjet e qeverisë, zhvillimi i komuniteteve rurale ka mbetur prapa, duke çuar në përhapjen e varfërisë, papunësisë dhe lënien pasdore të njerëzve që jetojnë në zonat e thella dhe zonat rurale, tha eksperti i Kombeve të Bashkuara. Raporti ollësishëm i raportuesit të posaçëm për vizitën dhe rekomandimet e tij do të paraqitet përpara Këshillit për të Drejtat e Njeriut në shtator të vitit 2023.